Dytë vdekur është bilanci dy aksidenteve rrugore të regjistruara mbrëmjen e sotme në Lushnjë. Një 40 vjeçar që udhëtonte me biçiklet në aksin Lushnjë-Divjak është goditur nga një motorciklet në vendin e quajtur Shesh Pushimi i shoferit. Pasi është rrezuar në rrugë, drejtuesi i biçikletës është përplasur nga një automjet. Kjo ka rezultuar fatale për 40 vjeçarin Genti Velo, i cili ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Televizioni ka një raport sjell pamjet e vendit ku regjistrua aksidenti i rënd. Policia e mbritur në vendin e ngjarjes ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti të rënd, teksa ka shoqëruar dhe drejtuesin e mjetit të përfshirë në këtë aksident. Ndërkohë, disa minuta më vonë në aksin rrugor që lidh në Lushnjën me fshatin Xhenge, një motorciklet ku udhëtoni një çift ka goditur 20 orë nga pas. Për pasoj ka humbur jetën drejtuesi i mjetit Agron Taholli, 47 vjeç dhe ka mbetur e plagosur rënd gruaja e tij, e cila është dërguar në spitalin e Lushnjës. Ndërkohë, për këtë aksident efektiv të policisë po punojnë për të zbardhur shkaqet.